Realisht dhe drejt dhe i drejt për drejt. Jo, jo, edhe qështu që. Po, bravo, po, pse po afrohesh e pengu të A pishe që livrit sytë? Kush? Ti. Po, ta kom tutën, për qëta? Jo, se ki tutën. E, për çka? Ki një tërsen, ka zëj masanela. A, okej. Po jo, unë ta kom tutën ty shumë. Jo, mu tutën s'ma ka kërkush. Ja, unë Vetëm po. a lumit Allah dush m'ju tut. Ja, unë edhe ty tutën. Edhe ty Mu, tutën. ja, Për ja. qëta ja bëj syve, Unë jam e qëta se drejt, s'unë i po ja kontrolloj bën pi syve. tutës. Nuk mundet mu me mëzerë kërkush për ato sene që po thute. Harroje. Çfarë sene jam të thonë? Ti ajo që ki qef me të nxjerr, Jo, jo. ti vet. Jo, jo, unë s'po kam. Jo, jo, unë s'po kam. Ti ajo që vjen e fol në fytyrë e ngrit zonin, Unë e ngrit zonin edhe kam e ngrit zonin gjithmonë. Po ti ngritoj zemër, merr edhe duhet një me ngrit mikrofon. zonin edhe me kallzu që këtu jam e gjallë. Je ka fol pa lidhje. Ka një herë, me qetësi, mund është mi palu njerëz. Ti zonin e rrit veç me tregu autoritet, por realisht tregon sen. Qetësinë gjoje ti në vetën tone. E kam unë zemra me qetësi. Edhe për ty, e ki ti unë, ti s'kisha me më kallzu mu qa me bo. Jo, të kallzoj. Nëse nevoja të kallzoj. Ty e gjithë të cilët. Po. Pa Ja, të problemi. mu s'mund është, për karakterin dhe moralin dhe mënyrën që shepoj unë.